Prokuroria për krimet të rënda ka siguruar 24 dëshmitar, 54 ekspertime të ndryshme dhe 12 raporte vëzhgimi të policisë së shtetit për të provuar akuza ndaj grupit të laboratorit të kokainës në Xhibrak. ABC News ka mësuar se dy prokurorët e çështjes, krahas përgjimeve telefonike dhe renditjes së detajeve të rrjetit të trafikut të drogës, ka pyetur 24 persona për dosjen e Xhibrakës. Në mesin e dëshmitarve janë familjarë të arrestuarve, të njohur apo dhe banorë të ndryshëm të Elbasanit dhe të Tiranës që kanë pasur kontakt me dy kolumbianët e arrestuar. Përveç dëshmitarve, për të provuar akuzat, prokurorët kanë siguruar dhe 54 akte ekspertime të ndryshme që faktojnë se lënda e gjetur në laborator ka tretësira kokaine. Por ajo që i rëndon më shumë të 10 të pandehurit e kësaj dosjeje janë raportet e vëzhgimit të kryera nga policia e shtetit. Sipas kërkesës për gjykim që ABC News ka siguruar një kopje, thuhet se në dosje ndodhen 12 raporte vëzhgimi të shoqëruara me pamje filmike të regjistruara në distancë. Ky vëzhgim ka nisur me 19 dhjetor të 2014-s dhe ka vazhduar për disa ditë me ndërprerje deri më datë 14 janar, kur edhe policia ka ndërhyrë për arrestimin e tyre. Por ajo që bie në sy nga studimi i dosjes, krijohet bindja se operacioni është dekonspiruar pak minuta para arrestimit të tyre. Sipas raportit të vëzhgimit të datës 14 janar 2015, të mbajtur nga dy agjentë të policisë, përshkruhet momenti kur Genz Xhixha ishte nisur drejt Elbasanit, por një mesazh telefonik i dërguar në telefonin e tij në orën 10:35 minuta ka bërë që ai të rrotullohet dy herë tek rreth rrotullimi i Tegut dhe më pas është larguar me shpejtësi drejt Tiranës. Ai moment ka qenë i fundit kur është parë Xhixha nga agjentët e policisë, pasi ka arritur të largohet i pashqetësuar. Vetëm pak orë më pas, në raportin e vëzhgimit në laboratorin e Xhibrakës, agjentët kanë konstatuar se tre nga të dyshuarit po derdhnin fuqitë mbushura me një solucion gjurë blu nga mbrapa magazinës. Në këtë kohë është ndërhyrë duke i arrestuar, ku edhe është konstatuar se ata po derdhnin solucionet brenda të cilve kishte tretësirë kokaine. Sipas akuzës, dyshohej se mes të arrestuarve është përdorur aparat celular i llojit BlackBerry, që ende edhe sot nuk është arritur të hapen nga ekspertët e policisë shkencore për të parë se kush ka qenë personi që i ka njoftuar të dyshuarit që po ndiqeshin. Nga ana tjetër, nga 9 arrestuarit, në dosje thuhet se 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv në testin e përdorimit të lëndëve narkotike, mes tyre dy kolumbianë që ishin sjellë në Shqipëri me cilësinë e ekspertëve të përpunimit kimik të solucioneve të ndryshme për të nxjerrë kokainën e shkrirë.